me të gjithë kryetarët e bashkisë. E gjithë qeveria dhe kryebashkiakët socialistë janë mbledhur në Pogradec. Arsyeja është fitoria e vendoreve të 2023-shit. Për të arritur këtë, kryebashkiakët kanë shkuar në qytetin liqenor me dy dosje. E para që është dorëzuar nga secili prej tyre kryesocialistit Edi Rama është ajo e punëve të bërë dhe ato të mbetura. Mbi këto të dhëna Edi Rama bëri kritikat e tij. Kryebashkiaku i Vlorës Dritan Leli vazhdon të cilësohet nga ai si drejtuesi vendor që qytetin e Bregdetit e zhyti në zhul. Kemi bashki si Vlora që ka pasur një vëmendje të veçantë me të drejtë nga qeveria, por që ka i kryetar bashkie i cili flegjum që megjithatë potencial që ka dhe me gjithat në mbështetje që ka, nuk duhet ta diskutonte të qenit zic, në mëngjes, ndrek, ndark. Për nga pasërtia, vendin e parë vazhdon të mbaj lezha. Më shembulloria në shërbimet ndaj qytetarve, veç mas pasërmeti tragjik të tre viteve më parë, është Shijaku. Madje si pas Edi Ramës, kryebashkiaku i Shijakut është treguar më i zoti se ai i Tiranës dhe Durrësit. Është bashki kampione, ndërkohë që dy bashkitë më dha, Tirana dhe Durrësi, nga pikpamja e funksionimit në këtë proces, pavarësisht se kanë problematika shumë më komplekse në diskutohet, pavarësisht e tjere tjere, por kanë çfarë të mësojnë nga bashkia Shijaku. Në krye të listës së ankesave ndaj të zgjedhurve të tij, Edi Rama kishte mos reagimin e kryebashkiakëve ndaj të korruptuarve në administratën qendrore. Nëse një drejtor i një institucioni të qeverisë qendrore në qytetin tënd lë kokrën e namit dhe e mbron partia, e mbrojn deputetët, e mbrojn ku diun se kush e mbron. Ti duhet çosh dhe të thush o unë o ky këtu, sepse i ka dal boja, sepse flet gjithë qyteti. Ti qytetar bashkie do thotë i dalësh përballë, ti thuash ti nuk vazhdon më dot këtu. Ti nuk je dot drejtor hipoteke këtu. Dhe o ti o unë këtu. Ose drejtor sigurime shoqërore, ose drejtor poste, pse nuk e di kryetari i bashkisë kur posta bën zullume me pensionistët, e digjit shkemat punë se kryetari bashkisë ditë gjitha. Si detyrë të dytë pas pastrimit, kryesocialisti përcaktoi pajisjen e të gjithë hotelëve me sistemin e menaxhimit të yrave të ndotura deri vitin e ardhshëm. Si mund lejojmë ne që kush hap një hotel të mos marrë masa që të jetë kontributor në pasërti, jo të jetë ndotës? Hotele që ndosin, ku në cilin vend që synon të jetë një vend turistik i Champions League-s në Europë, dhe asnjë hotel nuk do hapet dot sezonin e ardhshëm nëse gjatë këtij viti nuk do bëj depuratorët. Depurator të dedikuar. Me mbylljen e diskutimeve për dosjen e parë të punës në të dytën mes Edi Ramës, 60 kryebashkiakëve dhe drejtuesve politik të qarqeve, do të flitet edhe për vendoret e 2023-shit. Secili prej kryetarëve të bashkisë ka përgatitur një dosje ku listojnë investimet që duhet të kryhen deri para zgjedhjeve, si dhe strategjia që Partia Socialiste do të ndjekë me qëllimin për të dalë fitimtare në garën elektorale të vitit të ardhshëm. Mund varfër në periudha caktuara të historisë, por nuk kanë qenë pisanjos.